se martume, janë disa motra që janë të muzakajve të gjënë muzakës, dhe kjo metet e vej martohet me lek dugajinin. Në kanun ka diçka shumë të bukur, gruja e vej thuhet, e zgjedh burrin me sy, nësh nga ato tjera që me shkusije me tjere tjere. Pra, është një zgjedhje të dy e bashkë. Lekzaria u vra në opusi bashkë me Bozhidarin, nipin e Stefan Cernojevicit të Malit të Zi. Disa thonë se u vra thjesht në opusi, por ka të tjerë që këngullin se u vra diku në ishullin e Lezhës, ndërsa ishte ftuar nga vet Lek Dukagjini për të gjuajtur derat e egër. Por studiuesi Tonin Çobani mendon ndryshe, ai është i bindur se vrasi i vërtet i Lekzaharis nuk është Lek Dukagjini. Vrasja përveç se tronditi krejt prijësit shqiptar i ngatëroi marrëdhëniet me Venedikun. Dania ishte e Lekzaharis. Lekzaharia me Skënderbeun kishin bënë një marrëveshje, cili do që të vritet, pasuria do i takonte tjetrit. Këtë e dishin venecianët. U vra Lekzaharia, ja veshin që e vrau Lek Dukagjini. Dhe më njëherë shkun të ama e Lekzaharis dhe i thanë, kështu për nëllë, ose do të nëllën, për ty këtë dhe ta marri së kënë bërë, pra ne ti në alene, dhe ato ja lanë venecianit. Dania ishte marrë me kohë nga Venedikasit, kështu ndodhi që Skënderbeu hyri në konflikt të hapur me Republikën e San Marcos. Aja kështjel kishtë bënte me kontrolin e rrugës që të qonte në vërmjet lukinës e drinjet në Kosovë. Dhe i konflikt që ne shofim nërmjet Dukagjinëve dhe Kastreove ka të bëjt pikrish me këtë sposimin e Dukagjinëve nga kjo akt shumë i rëndësishme që lidhte treva të rëndësishme, ku bëjt një tregti e madhe, në tregtia drithë që vinte nga Kosova, tregtia Kripës, që ishte një artikull i domosdoshëm me sjet, që shkonte nga Bregdeti, si thush Kripa ishte si frigori i ferit sotëm, që sërrit do të patë, se konservohi mishi, zarzavatët, që ishte. Basi humbin këtë aks, atyre duke gjindën i shohin vazhdimisht përqendrohen të vau ideje për ka këtë aksin tjetër që dilte edhe në Pej, nga Gjakova dhe në Pej. Rreth vitit 1452, diku në shpellën e Pullumbasit u vran 4 ushtar turq dhe 2 udhërofyes shqiptar. Të gjithë dyshuan se vrasësit kishte një tjetër objektiv, Skënderbeun. Sipas gojdonave thuajse Lek Dukagjini u fajsua për këtë ngjarje. Skënderbeu mblodhi njerëzit e tij për t'u hakmarrë ndaj Lekës, por lufta hakmarrëse nuk nisi pasi një tjetër luftë më e madhe do të niste. Në portat e Krujës kishin mburritur forcat turke. Në vitin 1458, teksa Skënderbeu luftonte për të mbrojtur Krujën, Leka punonte për interesat e tij personale. Në këtë vit ai u bë zoti i Danjas dhe Shatit, duke lajë që i përkisnin dikur Lekzaharis. Në 1457 Venediku e mori Danjën. Në 1458 afrohet Leka bashkë me Pal Dukagjinin. Kërkojnë bëjnë të rivendosin marrëdhënien me Venedikun. Ku ka ndryshuar shumë fuqishëm nga Skënderbeu në Venedik, i cili kërkon që jo mos afrohet Lek Dukagjini, po të shkatërrohet i gjithë. Me formula, në shprehje që thonë, këtë që po them, shkatërrimin e plot Lek Dukagjinit, sepse Skënderbeu thotë, ky është një bashkëpunëtor i turqëve. Dhe ju e dini që Skënderbeu udhëhiqi të gjithë luftën për mbrojtjen e vetë ndaj pushtimit osman në 1515. Edhe megjithatë, Venediku, siç është kjo periudhë, e afroi Lek Dukagjinin. Skënderbeu ka pas problem të madh edhe me Venedikun siç dihet, e cila ndiqet politik diversioniste në shpërndarjen e forcave. Por në këtë periudhë historike kur konfliktet e brendshme mes princërve po dobësonin ndjeshën fuqitë e shqiptarëve dhe të Skënderbeut, deri në qarkullim një dekret i papës, i cili e kërcënon Lekën me çkishërim. Çkishërimi ishte një gjë e jashtëzakonshme. Dhe kjo është e rëndësishme për ftrit e zonës, e shkopit, e zonës ku ishin Dukagjinët. Kjo nga pulti që është në luginën e Drinjit, ku është puka dhe mësi, të tej Drinjës së Zadrimës, këto peshkop që ishin të lidhur domethënë me familjen Dukagjini, këto janë ato që i mallkojnë, i çkishërojnë. Kleri katolik
Kleri ishte i bashkuar me Skënderbeun, ka pas një rol shumë të madh në jetën e këtyre. Muritë vjetra me Skënderbeu dhe Lekës qëndruan në heshtje. Prisi shqiptarëve, Skënderbeu ishte shumë i zënë në luftën kundër turqëve, edhe pse sherret brenda dy princërve synin dobësim të fuqive të tyre. Sipas Barletit, pas vitit 1463, Leka u pajtua me Skënderbeun dhe kjo bëri që ai të ishte një nga komandantët kryesor të luftës, dhe këtu Barleti ndale tek ushtritë e lidhjes, që u udhëhoqën nga Leka një jeniçer i famshëm shqiptar, sa kohë që Skënderbeu ishte në Rom. Edhe në këtë kohë, 1463, nga tetori, 17 tetor, dërgohen në një proveditor në Shqipëri, Gabriel Trevizano, si që ka emën, i cili kishte një detyrë, të ofronte detyrimisht Skënderbeu me lektu ka gjinë. Ishe shumë interesuar Benediku në mënyrë që të kryonte një kamp anti-Osmanë Shqipëri. Kjo përpjek e dështoj. Dy muj me vonë, qonë lek duka gjinë njerëzit në Benedikë. Edhe kërkon nga Benediku që ta përfshi në gjdo marrëveshje që i bënë në Turqit Osmanë, edhe aty shprehet hapur që nuk donë asë jafri me Skënderbeu. Si një komandant e fortë dhe i shquar, princi Leka i bëri ballë ushtrive të Balaban Pashës, i cili u vra në vitin 1467. Në dokumentat e vjetra thuhet se ushtria osmane kërkoi të tërhiqej nga fusha e betejës dhe kërkoi falje, por ndërsa princët arbënor ishin të zemëruar dhe Skënderbeu po luhatej nga kjo kërkesë, Leka është ngritur dhe ka thënë një nga fjalët më të famshme që i kanë mbijetuar shekujve, e mbetha, që do të thotë mbi ta, turqit e mbetur u shfarosën në çast. Në veprën e Dimitrit Frangut, ai dhe se le alat i rëndësishëm i Skënderbeut. Përmend betejën kundër Balaban Pashës, edhe kur turqit kërkoshin të iknin, ato dërguan njerëz pranë Skënderbeut, ju lutën aty që të lejon të tikte. Skënderbeu dha fjalën se mund të iknin, po mlodhi këshillin e luftës dhe tu përmendët të lek duka gjini. Edhe kur Skënderbeu kërkoj që t'i lem turqit ikët, a i ndërhyrën biset, thot, jo, thot, edhe e shënon Dimitri Frangut. A i tha, e mbëta, e cila do thot, sepse vepra që shu latinisht, e mbëta do thot, do me t'i korëm, t'i sulmojmë, t'i luftojmë, t'i vrasim. Ky është e lek duka gjini në këtë kohë, pra është alat, shumë i rëndësishëm Skënderbeut. Po këtë na thot dhe Barleti. Pas vdekjes së Skënderbeut, Leka ishte komandanti i trupave veneto-shqiptare deri në rënien e Kalas së Shkodrës në vitin 1479. Në popull thuhet edhe se një herë Lek Dugadini e shpëtoi Skënderbeu kur u plagos ran. Po pa kaloj me të përthimi atë të vërtetën që kur vdes Skënderbeu në lesh, Lek Dugadini është ai që është të koka. Nërko kur Skënderbeu kishte fuqi me shku, si ishe i smur me shku në betejën e Shkodrës, është Lek Dugadini që solli fitoren. Dhe është vërtet që Lek Dugadini edhe 10-11 vjet pas vdekjes Skënderbeu ka qenë kryt të trupave shqiptare. Kur e dëgjoj që po e qanin të vdekur, Lek Dugadini, princi e pirit, doli me vrap në mes të pazarit dhe me fytyrë të pikëlluar e me zë të mbytur tha duke shkundur mjekrën e flokët. Mbliduni me vrap të gjithë princër e sundimtar arbëror. Sot u bënd copë dyert e Epirit dhe të Macedonis. Sot u rëzuan muret dhe fortesat tona. Sot fluturoi tër forca dhe fuqia jonë. Sot përmbysën fronet e pushtetit ton. Sot u shua krejt së bashku me këtë njëri çdo shpresë jona. Gjemër gjithëse, cila transmetohet në sheshin e Krujës, të gjithë shqiptarët asaj kohë, me fjalët dhe me qëndrimet e dhimshme të Lek Dugadinit për vdekjen e Skënderbeut, iku, thotë, dhe i si ma, thotë, iku shpresë shqiptarëve, thotë, ky është fundi, sigurisht, në alans të plot me Skënderbeun. Më vonë, burimet njoftojnë që 1481, pra ka mbaruar që ndesë shqiptarë, është dërzuar Shkodra, Venediku ka dërzuar Shkodrën Turqëve Osman, 1481, këthejnë ish zotrus për të marë zotrimit të tyre.
Lek Dukagjini jetoj vetëm 2 vjet pas rënjes së Shkodrës dhe u tërhoq bashkë me Teodoro në malet e tij. Askush nuk e di se ku ndodhet vari i tyre dhe çfarë bën me ta.